Dikur rritja ekonomike e vendit përcaktohej në zyrat e Këshillit Ministrave. Ministri Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj that martën se në të shkuarën, kur ai ishte nëpunës i thjeshtë administratës, rritja ekonomike dilte aq sa i duhej qeverisë. Ministri Ahmetaj nuk saktësoi kohën kur ndodhte një gjë e tillë, por ashtu si çdo përfaqësues qeveritar përpara tij, tha se tashmë Instituti i Statistikave është një institucion profesional dhe i pavarur. Më rëndon, duke qenë se kam qenë dhe punoj si administratës publike vite më parë në pozicione shumë periferike, kam parë situata të tmeshme ku rritja ekonomike përcaktohej në zyrat e Këshillit Ministrave. I duhet 12%, vendose 12%, i duhet 8%, vendose 8%. Ajo kohë fatmirësisht ka mbaruar. Sot, Instituti i Statistikës është një institucion i besueshëm dhe shifrat janë të konsoliduara dhe cilësore. Instituti i Statistikave organizoi të martën një konferencë me temë forcimin e statistikave lokale në Shqipëri, ku prezantua edhe nisja e projektit Salstat. Projekti financuar nga qeveria zvicerane do të shërbejë për ndërtuar regjistra statistikor mbështetur në dhënat administrative.